Krishti, para se me bë zgjedhje të mllano, I lutet atit vet, I flet atit vet në lutje. Prandaj ti I e zgjedhja e madhe e Krishtit. Ai I ka fol atit për ty, për historinë tënde, për jetën tënde, për emrin tënd, për tonë ngjarjet tuaja. Të ka besu tek ai. Të ka qu të kaj, të ka lëshu në durë të tia, e prandaj ti e I zgjellë, sepse të I folë për të I atit vetë, ka deftu se sa I rëndësishëm je, sa I vlefshëm je, sa I arsëzakonshëm je, e tek e fundit sa I dashtën je. I dashtën për I ati që është bo njëri për me qu të shëlbimi, për me qu të kaj, të ke cili ka folë. Ka hap zemrën, e te ke cili, ka thonë gjithë ka për ty.